Luizi pasi dëgjon këngën e Butrintit, Papi Kli dhe Hiç. Në shtëpinë Big Brother është vendosur kënga e Butrint Timerit, teksa në tekstin e këngës në fjalë Lorenci nisi t'ia shpjegonte Kristit. Por e ndërpreu Luizi, i cili kthehet: "Mos ma thuaj më se u preka." Kjo nuk e ka pëlqyer këngëtarit Shkodran Luizelli, i cili konsideron këngëtarin Butrinti i Merris si një tekst pa lidhje të cilat i bën këngët. Këngëtari më pas i drejtohet Bledi Manes duke pyetur: "Si e shpjegon këtë trendin e tekstëve pa kuptim, pa pik lidhje hiç?" ka thënë ai. "Këtu ne duam t'i bëjmë gjitha për këngëtarët e tua sa vjen dhe angazhohen," pyet Bled Luizi, i cili përgjigjet: "Sa të duash." Këtu bën orkestrim tekst muzik, shton më tej Bledi Mane duke thumbuar Butrinti Merrin.